Pas ceremonisë mbylljes dhe ndarjes së medaljeve dhe trofeut, fillimisht jemi me trajnerin në Shatri të Prishtinës me një intervistë të shkurtër lidhur me këtë ndeshje finale, të cilën Prishtina në fakt në fund, vetëm në minutën e fundit e humbi me, siç tham, fal asaj shtytjes që mori barrës përsipër kapitenia Bytyqi e Penzës, që do ta kemi më vonë në intervistë. Trajner, ndoshta ka mundur të jetë trofeu i parë para fillimit të sezonit që fillon në vikend. Çka e vendosin ndeshjen pasi keni qenë dhe ju në përsi, patët disa avantazhe, madje 10 pikë në një moment e shkritat, çka vendosin në fund? S'pari jurej Penzës Superkupën, normal që çdo trofej është i mirë se ardhur për çdo klub, gjithashtu edhe për neve. Mendoj që ndeshja mbrëmshme, u lodhëm mbrëmë, harxhum shumë energji me bashkimin dhe sot ajo lodhi na u paraqit në ndeshje. I bëm do gabime. Finalja, këso ndeshje, kemi disa lojtarë të reja që viteve të kaluara s'kan pas shumë minutazh, edhe normal, përvoja bën vetën, sidomos ky gabimin e fund që ishte që si strategji Valbona shënoi, ishte gabimi i mbrojtjes edhe normal që na kushtoi. Fillum pjesën e parë shumë dob, masanej çdo minutë u dashkë çdo sekond me ndjek rezultatin, pasi që 12-10 pikë ishte diferenca, e afruam, po besoj që filluam çerekun e tretë, filluam shumë mirë, por ndoshta qetësia në lojë sot na mungoi. Kështu që mendoj që është një hap i mirë që ta fillojmë kampionatin edhe të dimë ku jemi saktë, çka kemi nevojë të ndryshojmë ta në afër. Pra finalja është një ndeshje dhe situatat e tilla në fund, situatat e vogla mund vendosin. Me përmendet fillimin e sezonit, çfarë pritni nga fillimi i sezonit? A keni ekipin e kompletuar, do të pritni prurje të reja apo mendoni se jeni gati për të nisur sezonin? Mungesa e lojtarës Engji Gjona, që është basketbollistja më e mirë në Kosovë për mendimin tim, normal që po vrehet. Do të jetë ky roster deri në muajin dhjetor, pastaj të shohim në bazë të situatën në tabelë, situatën e ligën unike, të shohim se çka duhet dhe çka kemi nevojë ndryshojmë. Besoj që, me kthimin e Engji Gjonait në muajin nëntor, gjërat ndryshojnë edhe po besoj që pastaj të shohim ku dhe a mund të qalojmë dikun. Trajner, faleminderit edhe një herë, uroj suksese për sezonin e ri. Faleminderit shumë. Ishim me trajnerin Shatrit të Prishtinës, ndërsa presim tani edhe Bujar Locin, trajnerin e KBF Penzës, me cilin do të bëjmë një intervistë edhe me trajnerin Loci. Trajner, fillimisht përgëzime dhe urime për fitoren. Ishte një ndeshje që në fakt kishte momente edhe për skuadrën e Prishtinës, edhe për ju, kishte të bërsin 10 pikë, disavantazh deri në 5-6 pikë, mirë për në fund temi momentet e vogla si që vendosin zakonisht në finalet të tilla, edhe me kapitenën Bytyqi vendosin temi në fund fitoren e Penzës. Mund të na shpjegoni pak, kishte momente kur ishte të frustruar dhe jo me skuadrën. Mendoni gabimet që mund të përmirësohen edhe para fillimit të sezonit? Se pari deshta të uroj Sigal Prishtinë, e cila ka treguar një lojë jashtëzakonisht e mirë, edhe siç thatë ju plotësisht pajtona me ju që edhe me pa fitu Sigal Prishtina kishte qenë fitore merituar. Dihet që në këto lojë janë 40 minuta o një lojë, nuk keni kohë për mi ndrejt gabimet dhe fati sportiv që në anën tonë dhe ne triumfuam sonte. Deshta t'i përgëzoj këto vajzat e Penzës, të cilët kanë treguar karakter edhe kur kanë qenë në disfavor edhe kur kanë qenë në favor, kanë treguar një karakter. Kjo është një gjë e re për mua, është e para herë që merrna me basketbollin femror dhe besoj që nuk ka lehtë mbas 20 viteve karrierë në basketbollin e moshkujve me kalu të femrat, është një dallim jashtëzakonisht e madh, po ato dhe sonte mirë, po mendoj që në të ardhmen edhe me kryesinë e klubit do të përforcohemi në pozitën 2-3, cila po shihet që është e mangët në klubin e basketbollit Penza dhe do të tregojnë lojë më të mira. Silo që tjetë, ndoshta përvoja ju në basketbollin e meshkujve dhe karizma ju do të cilë diçka ekstra këtë sezon. E pam Bytyqi, por edhe Whitfield ishte me të vërtet fantastike në rebounds, në sidomos në aspektin ofanziv. Mendoni përpos në pozita që i përmendet, paka shumë që e keni ekipin e kompletuar për fillimin e sezonit që nis këtë vikend? Mendoj që me ardhen e pozitës numër 2-3 ne do të kompletohemi dhe është mendoj që është koha e fundit që edhe këto lojtare vendore të cilat sonte nuk patën shumë minutazh, mirë po mra me vllazimin kanë pas minutazh më të mëdha
është koha që dhe ato të përforcojnë që në të ardhme dhe ato të janë lejtare të cilat do të mbarën kryesore të klubit basketbollit Penza. Trajner, nuk mundëm pa e përmend, edhe pse numër i vogël, por kishte shikues në Karagaq, çka ka munguar në këtë kohë pandemie dhe me siguri ka qenë adut shtesë për juve kjo përkraje sado e pak që ka qenë. Pejo qyteti sportit. Pejo qyteti sportit, jo vetëm basketbollin, më tregojmë për sukseset tjera të cilet janë enorme në Kosovë. Mendoj që basketbolli pa shikues është një mangësi e madhe, është një handicap i madh. Besoni që as lejtarët, as trenerat e hupin motivin për me punu kur nuk ka shikues në palestër. Në fakt, të përvrema, ne si komentator e lema jo si trajner dhe shikues. Faleminderit, trajner, suksese në fillimin e sezonit të ri. Faleminderit. Ishim edhe me trajnerin Loci, për pak qaste tani pres edhe kapitenën Bytyqi. Do shkëputim vetëm për pak sekonda deri sa të marrim një intervistë edhe kapitenën e Penzës për një intervistë të fundit. Jemi kthyer edhe me kapitenën dhe basketbolistën e Penzës, Valbona Bytyqi, e cila ishte, siç e thash në komentim, basketbolistja që në fund mori përsipër barën kryesore të skuadrës dhe pikërisht fillimisht treshja e saj, 2 pikështit dhe nga vija gjuajtjeve të lira, pak a shumë vendosi edhe fituesin e ndeshjes, me të është edhe vajza saj ylli themi i pjesës së dytë në transmetim, pasi regjia jonë e fokusonte shpesh me panelen e tëmës. Valbona, shumë urime për fitoren, tregom si shkoi kjo ndeshje, ishte duke festu tash, por edhe pse kishe vështirësinë gjuajtjet për 3 pikë sidomos, përkundër 23 pikëve, por në fund në momentet vendimtare vendosja e treshja, mendoj plus edhe ai 2 pikëshi. Faleminderit shumë për vlerësimin, faleminderit shumë për këto fjalë. Thjesht janë një motiv për mua kur gazetarët edhe ata që e njohin basketbollin shprehen këtë mënyrë. Mendoj që loja prej fillimit, rivaliteti, domethënë çdo herë, domethënë rezultati veç u ndryshojke. Ne filluam shumë mirë, filluam një përsi gjatë gjithë kohës, arritëm rezultatin. Pat momente kur s'na dashti shytin, pat momente që se ndëgjuam edhe trenerin në lëvizje aty në stream statik. Mendoj që finalja, pesha e kupës e ka këtë të vetën. Fundi deshti që thjesht t'jemi ma sigurt, t'jemi bashkë, të fitojmë me merit, është kupa e parë, super kupa e parë. Mendoj që çdo kupë e ka atë peshën dhe atë suksesin apo festimin e vetë. Thjesht, jam e knashme shumë. Thjesht, po më duket 15 vjetë karrierë, 12 kupa, mendoj që hala nuk e kom arrit ato që ka unë du. Thjesht ju të gova gjithë se me të vërtetë që më plak, pavarësisht se vajzave që u rrit, unë hala kom je basketbollit. Ishte një duel mes 2 veteranëve dhe me Ardnore Përçuku në anën tjetër, përmendet trajnerin Loci, vjen prej basketbollit të meshkujve, një trajner që ka përvojë në basketboll, është i qytetit dhe është mjaft karizmatik. Sa do të ndihmoj tani Loci me karizmën e tij në sezonin e ri që fillon këtë vikend? Thjesht nëse unë e them se gjatë gjithë javës në kokë kom pas që Peja ja ka obligim trenerit Buja Loci t'ja ketë një kupë. Treneri Buja Loci mund të them që se di çka me fol, më shumë se 40 vjen basketboll, gjithçka ka jep për Pejë. Mendoj që unë personalisht këtë kupë ja dedikoj atij. Thjesht është merit e tij, është në vend vetë, në shpirt vetë, gjithçka jemi bashkë, po mendoj që si unë si treneri, po ashtu edhe respekt për kundërshtarin Ardnore Përçuku, thjesht e kam kolege, jemi 2, po mendoj ma përvojë, thjesht pra mbesin shoqe pavarësisht kësaj kupe. E tash e përmende shoqë, ishte një moment me Engji Gjojna, nëse nuk gaboj në fund, por pastaj edhe u përshëndetet. Ndoshta në atë varvazhdën e lojës, ndoshta ishte pak ai, pasi rivaliteti 2 qyteteve, Pezë dhe Prishtinës është gjithmonë aty, ka qenë në dy konkurrenca. Kërkoj falje për gjestin. Domethënë kur një temë s'ka marrë teknike, kur një temë s'jom dëshku. Thjesht ajo ke për trenerin, e përfaqësuesit gjithë respektin, po unë kam pas shumë i përfaqësuesit Kosovës. E din të tjerë se çfarë momenti kam pasur, kam ne gjatë gjithë kohës në panë. Mendoj që se kam meritu, po thjesht, ata e din më mirë që jo në aty, po thjesht unë e kallëzova që me të vërtetë meritoj ta përfaqësoj edhe Kosovën, edhe vendin tim, edhe thjesht pe du që të loj, po angazhona. Momenti kur unë e di veten që s'jam thjesht për basketball, pa mënyra tjetër që i ndihmoj ekipit.
Nësa gjë tjetër sonte e tregova atë gjë. Për fund edhe sonte patë publik të pranishëm. Normalisht publiku pe janë është gjithmonë pranë sportit, sidomos të në Karagaq. Sa ishte a du të shtesë për ekipin që sa do i pakt ke publiku, për keni pas për krajnë në tyre në këtë kohë pandemie, ku dihet sezoni kaluar ka kaluar pa publik. Mendoj që është lojtari 6 të lush në vend tanë gjithë publiki për krah për minutës parë. Do më thonë, më duke sa di une është hera parë na që festojmë kundër publikit. Çdo herë i kemi zhgëny. Mendoj që edhe kjo kupë thjesht është për ta, unë veç gjatë gjithë kohës i kum përshëndet me çdo aksion, me çdo asnjë që ako mujt me jep për veti, thjesht pe janë gjithë për sport, mos flas për kampionat botëror evropiane. Faleminderit shumë Albona, urime edhe një herë dhe sukses në sezonin e ri.